Takimi shkëndija Shkupi para partë të luet të djelen në Tetov është anulluar me kërkes të kuqezive për shkak të angazhimeve në Liga Evropa. Për balje gjirës së tretë të Ligës së partë të futbolit të Macedonisë ndërmjet Shkëndijës dhe Shkupit, e para partë të luet të djelen nesër më 21 gusht është shtyrë për kohë të pacaktuar. Për shkak të pjesëmarrjes së Shkëndijës në play-off të Ligë Evropës dhe ndeshjes së kthimit me Gentën të njëjtën ardhshme, drejtuesit e klubit kanë kërkuar shtyrje të takimit, ndërsa me pëlqim të klubit futbollistik Shkupi, komisari për gara pranë Federatës së Futbollit të Maqedonisë ka vendosur të zhvendosë ndeshjen për afat të pacaktuar. Termini i ri zhvillimit të kësaj përballje do të vendoset në mënyrë shtesë.